Ne të gjithë bëjmë gabime në punë her pas here, por ndonjëherë gabimet janë aq qesharake dhe përtej rregullimit, saqë gjithçka që mund të bëni është të qeshni me to. Shikoni këto dështime epike nga punëtorët në përmbledhjen tonë të fundit. Le të fillojmë. Surprise, ju nuk jeni pronari i vetëm i këtij apartamenti. Duke si kur ai ishte drejtuar atje gjatë gjithë kohës. Shupa! Për fat të mirë ai mundi të dilte nga kjo situatë. Megjithëse mund të mos jetë aq me fat kur të flas me shefin. Po, mendoj se pronari nuk do duhet të paguaj gjobën e parkimit. Duket se këta djem kanë zbuluar burimin e parë të shampos në botë. Mëncë, u tjera i fefo për për kërën? Tanja i përket ose muzeut ose një filmi horror. Qërë të ka për kërën? Komë iso? Më në kështë të më kërën të kërën. A i mësoj a i aftësit e ndërtimi duke luajtur The Sims 4? This is heavy. Yeah, man, I'm feeling it. Unë vërtet shpresoj që pronarët e ardhshëm të këtij apartamenti mos e shohin kurrë këtë video. Në këto univers, në vend që të bëhej gazetar, Peter Parker zgjodhi të ishte saltator. Lajmi i mirë se ata më në fund e kanë gjetur tubacionin. Kjo zakonisht ndodh rreth 10 minuta para përfundimit të ndërimit të turnit. Shefi shoferit nuk besoi se do ta vlerësoi idenë e tij për një giveaway falas të qumshtit. Kështu i trajtoi shumicën e problemeve. A vështaj, bështash kja fasha. A si bështash. O si stupina, Elja. Bështash. Them my time.
corno, bastardo cornuto, sono Voyagjin që rekomanduan miqtë tuaj duke e premtuar se bënin punën për 1/3 e kostos së zakonshme. Njerëzit janë të gatshëm të paguajnë shumë para për të hipur në atraksione ekstreme, dhe këta djem po paguajnë për një gjë të tillë. Dyshoj se në përshkrimin e punës përmendej mundja me tuba, kështu që e Gjori po bën më të mirën e mundshme. Vëmendje NASA, ky djalë mund të jetë historia juaj e ardhshme e madhe e suksesit në nisje. Hold, you gotta hold it, man! You gotta hold it! Tell that motherfucker on go... Mund të mos jetë më i miri, por ai është një magjistar i mrekullueshëm. Puna perfekte për ata që gjithsesi shkatrojnë gjërat gjithmonë. A big piece of glass was. Kushdo që supozohet e planifikon të këtë, është e qartë se nuk është i zoti në ato lloj gjërash. Thjesht një kujtes, edhe nëse një djalë ka veshur uniform, kjo nuk do të thotë se ai është profesionist. Ojalá me vea mi patrón. Mad Max, rruga për në punë. Vámonos, pibe. Han puesto la escalera. Las han atornillado a todas. Ajde, të në terminën dhe kota. Disa vite më vonë, dikush do të vijë dhe do të thotë se është magjistar. No, oh, son unico, lo culiao e të voro i... Thank you.
en esta ruta. Mendoj se personi që ditë përdorë një hing është me pushime. Dita e këtij djali gjithmonë fillon me një ndjekje përpara se të fillojë punën. Ata i than shefit se ishte ashtu siç duhej të ishte. Ja pse është thelbësore të keni pajisje sigurie në një kantier ndërtimi. Një nga punëtorët u varë në 20 metra lartësi për një minutë të tërë. Fatmirësisht të tjerët e vunë re dhe arritën të tërhiqnin brenda. Ju e dini se është koha për të zëvendësuar disa pjesë kur ato fillojnë të duken kështu. Praktikantit i besohet vetëm kjo makineri për momentin. Rezulton se një ekskavator mund të përdoret gjithashtu për t'u argëtuar. Guida e një personi për tacë për kositësin e lëndinës. Djaloshi absolutisht që do fatin tundues. Edhe pse gjërat jo gjithmonë shkojnë sipas tij. Të gjithë kush e pa duhet jenë mirënjohës që zgjodhi të shpenzoj bonusin e tij në këtë kostum. Është e qartë se i gënjeu në rezumen e tij. My name is Sali, I'm from by JKS RSL. Kështu
Kështu duket kur kupton se do t'jesh i vetmi që do të bësh të gjithë pastrimin. Puta verga, pinches morros. Que llévenme pa'l gabacho, que llévenme pa'l gabacho, que yo ya puedo. Que yo ya la despiojo. Miren nomás. Ya. Kur vendosni të bëni gjithçka vet duke përdorur një tutorial në internet. For the new guy. Nuk ka gjykim këtu, le të qetësohet. Too much money. He's no good, no good operator. He's not doing. Kjo është arsyeja pse duhet shumë kohë për të marrë pagën tuaj. Është e vështirë të friksosh një burr të madh e të fortë, vetëm nëse nuk je një mi i vogël. Qytetërisht, a ira para se të binte muri. Një mënyrë radikale, por efektive, për të hapur një kontejner. Kjo është arsyeja pse ju keni pritur 3 vjet për çelësat e banesës tuaj të re. Duket se këtu do të na duhen disa helikopter. Nëse do të kishte vetëm pak hapësirë afër për ta bërë shtëpinë pak më të gjerë. Duket sikur ai sapo shpëtoi fushën nga një pushtim alien. Ishte e rrezikshme edhe të merrje frymë në dom. Hey, we need to get out of the hood. Nuk jam një ekspert, por duket sikur nuk kam mjaftueshëm llaç. Imagjinoni fytyrën e shefit kur shikon pamjet e kamerës dhe e sheh atë.